Atëherë, mirë se erdhët prapë, jemi në pjesën e fundit të programit, ju e kuptuat nga ritmi dhe nga tonaliteti i zërit tim, që unë tani jam shumë i lumtur. Dhe unë lumturohem gjithmonë kur marr energji pozitive nga Meri që më vjen në studio. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Sa e bukur që ke bërë sot. Malli për detin, pra. Pra ja se erdhën këtë ditë. Duhet të zgjidhja dy ngjyra, ose rozën ose boqellin. Rozë nuk gjeta, kështu që mund ta pishja dhe preferova këtë ngjyrën e detit. Më pëlqen shumë. Jo më kot, në fakt se nevoja për argëtim, nevoja për pushim, nevoja për ngjyra, për det, për fantazi, për imagjinat, nuk do jetë vetëm e imja në fakt këtë muaj. Do jetë për të gjithë, kështu që ngjyrën boqelli blun, do ta shohim gjithandej, si me zgjedhje, si nga nevoja, si nga na bien pjesë. Peshqit janë shumë mirë, po do flasim kur t'i vi rradha peshqve. Tani ne do bëjmë një rezume të muajit që na pret përpara, jemi në ditën e fundit të prillit, ndalemi tek shenjat, sot jam keq me kohën. Ti mund t'jesh keq me kohën, por e rëndësishme, eksaktësisht, ne nisim muajin e parë dhe tamam që i përket periudhës ndryshimeve, ne nisim muajin që duhet shfrytëzuar maksimalisht për çfarë presim nga 2021, ne nisim periudha nga maj deri në shtator për të gjithë ata që duan të ristrukturojnë çështjet e punës, do të duhet të vendosin në agjendë me prioritetin numër 1, pra çfarë ndryshime, çfarë fillime, çfarë zhvillime, çfarë evolime kërkojnë në pjesën profesionale, ky është momenti, sidomos nga data 4, sepse këto ditët e para të muajit i përkasim te për argëtimit, çlodhjes, është janë edhe Pashkët, kështu që normalisht kjo atmosfera familjare dhe me Venusin dhe Merkurin akoma te demat favorizohet, por në datën 4 dhe në vazhdimsi, prioritetet e para është profesioni dhe karriera, e dyta është ekonomia dhe e treta, një nga gjërat që do të dëgjohet shumë shpesh është pjesa e lëvizjes të grupimeve dhe të lëvizjes konkrete, pra të udhëtimeve dhe të çfarë ka të bëjë me evolimin. Kemi një muaj që është shumë i rëndësishëm edhe për mënyrën se si do të rrjedhin gjërat në sferën politike, në shkallën ndërkombëtare. Në pjesën perëndimore do duket sikur do ketë ujdira, dakordsi, në pjesën lindore duket sikur do të ketë pjesë të rrëmujshme, kështu që kemi edhe kështu ushqim për trurin sa të duash. Po këtu më. Brenda nesh. Do të duhet të manaxhohet pak si mirë, po kam bindin që rreth datës 12 të kemi një periudhë, kemi një eklips shumë të bukur në fakt datën 26 të muajit, kemi dy planetet, Plutoni është kthyer në të drejtën në datën 27 prill, do të kthehet edhe Saturni në datën 23, kështu që kemi mundësira për të gjetur një forum ujdie, po por mund të ketë edhe valto, kështu që e ke parasysh kur zën, kur ngecin, kur ato situata që të rriqen zvarr, por varet se si do ta manaxhojnë, sepse protagonistët e skenës politike shqiptare kanë hyrje goxha të rëndësishme planetare për sa i përket komunikimit, lëvizjes dhe mënyrën se si do të zhvillojnë gjërat e tyre. Gjithsesi, arti, ka ardhur momenti ata që merren me artin do të duhet ta vendosin prioritet. Do të duhet të shfrytëzojnë idet e tyre, sepse eksaktësisht mbas datës 23 të majit, ata që duan ta shfrytëzojnë atë talentin e tyre apo dhuntin që u ka dhënë Zoti dhe natyra dhe që e kanë përpunuar vetë ta shfrytëzojnë maksimalisht për veten në radhë të parë, por dhe më e rëndësishmja është të na japin ngjyra. Kemi nevojë për ngjyra që të gjithë. Kemi nevojë për normalitetin e jetës tonë. Kemi ca data shumë të rëndësishme, data 6 shumë e mirë, deri në datën 6 me çështjet ekonomisë, kemi datën rreth datës 17-20 që është shumë e mirë për ujdira të rëndësishme, të fuqishme dhe kemi dhe eklipsin pastaj në datën 26 që na jep mundësi për argëtim dhe për jetën personale. Konkretisht për shenjën e dashit. Ja. Ka një tendencë për të zhytur në vetvete dhe për të qenë një hap para, një hap mbrapa, duke analizuar çfarë ka bërë, çfarë do bëj, ku duhet të ishte, ku është dhe kjo sjell pak paqartësi veprimi në pjesën e parë. Do të duhet të shfrytëzojnë qendrën e muajit për lëvizjet ekonomisë. Mërkuri te binjakët në datën 4, Venusi te binjakët në datën 9 të majit bën të mundur që çfarë ndryshimesh apo çfarë lëvizjesh në shërbim të këmbimit ekonomik me qëllimin e zgjerimit të bazës ekonomike dhe të xhepit të tyre është periudhë shumë e mirë, pra të vendosin në agjendë. Nuk presin nga qielli, nuk i lënë gjërat në rrinë të lirë. Do të duhet të rregullojnë agjendën, ta shkruajnë vetë dhe të veprojnë. Fundi muajit i gjen nga momenti që Marsi do të jetë gjatë gjithë muajit tek gaforia, do t'i gjej edhe në rikuperim apo rregullim apo ujdira dhe brenda familjes, të cilat sidomos me fëmijët, të cilat kanë qenë problematikat e pjesës së fundit të muajit prill. Vim tek demat, ndër protagonistët e muajit, ndër ata që do të kenë shkëlqimin maksimal dhe ata që do të mund të ndihen kështu
si ndërmjetësit apo ata që do të kenë atë madhështinë e fjalës apo të rolit. Pra do ketë shumë momente për demat që do të ndihen të rëndësishëm në hapësirat ku do ta gjejnë veten, sidomos në hapësira profesionale. Urani është në 12 gradë, do vazhdoj të ndikoj me ndryshime të imponuar apo të detyruara të lindurit nga data 2 deri në datën 5 të majit. Kështu që ata që na dëgjojnë të lindur nga data 2 deri në datën 5, do të duhet ta shfrytëzojnë maksimalisht për t'i dhënë qoftë edhe me sforco ndryshime, volim, degëzim bazës produktive të tyre. Hyrja më e rëndësishme për demat në këtë muaj është në datën 14, planeti Fatit tek Peshqit, që do të favorizojë përveçse shkëlqimin dhe ndjesisë apo asaj shijes së mirë të lënurit të gjërave, mund të ketë edhe zgjerim, po ky planet Fati do të ndikojë të pozitivisht shumë të lindurit në ditët e para të shenjës së demave. Kështu që për gjëra të mëdha të rëndësishme do të duhet ta shfrytëzojnë të lindurit në ditët e para të shenjës së demit. Vimët e binjakët kanë mërkurin në datën 4 për 5. Mërkuri i cili në fundin e muajit do të fillojë lëvizjen në të kundërt, eksaktësisht në datën 30. Është planeti që do të jetë protagonist për binjakët, por edhe për ne të tjerët, por më shumë do të jetë në fundin e muajit dhe në vazhdimsi të qershorit, por që do të flasim në qershor. Për pjesën e parë i kanë të gjitha mundësitë rreth datës 12 me 17 të muajit maj të bien ujdira, të marrin iniciativa, të diskutojnë, të bëhen bashkë për të dhënë zgjidhje dhe për të pasur dakordësira për zhvillime në çështjet me profesionin dhe të karrierës së tyre. Nëse nuk e bëjnë për një apo për një mjë arsye, kam bindjen që rreth mbas eklipsit do të ketë kështu përplasje me pror apo me më pengove gjëra të kësaj natyre. Pra duhet shfrytëzuar maksimalisht 12 me 23 që do ta shfrytëzosh ti, do ta shfrytëzosh maksimalisht sepse do të nxitesh. Se unë edhe kam kështu nam për përplasje me Stefan, më mirë jo. Do ta shfrytëzoj se s'bën, po? Do ta shfrytëzosh biri sepse të prekin të dy hyret pozitive dhe gjithashtu, duke qenë që ndihmohesh shumë dhe nga ascendentja e Luanit për bashkëpunime të mira, ti do kesh ide të re dhe do të frymëzohesh sepse është pjesë e hartës tënde edhe kalimi i planetit të Fatit tek Kujt. Më fal, të ndërpreva sepse mua më masakrojnë njerëzit në YouTube kur të ndërpres ty. Më falni, më masakrojnë. Mos e ndërprij, mos e ndërprij. Ja, nuk e ndërpres, më vazhdoje. Vimët e gaforia kanë Marsin me vete, kjo në vetvete sjell një tensionim të brendshëm edhe energjinë e mirë apo energjinë optimiste të fëmijës që duket sikur të mund të marrë gjithçka në momentin në kohën që do, por nga ana tjetër i jep edhe arsye si për të grindur apo si për të mos gjetur rehatlik. Do të ishte mirë në fakt në fazën e parë deri nga data 7 në fazën e parë të muajit, do të duhet të ishte të mendoj mirë se si mos t'i lënë në rënje të lirë dhe mos ta lë muajin në veprime instinktive. Rregullimi i një agjende të saktë të përputhshëm me kohën, momentin në të cilën ndodhte do t'i bënte që rreth datës 20 me 23 në kohën e eklipsit në boshtin binjak shigjetar të mund të kenë lajme dhe arritje shumë të mira për sa i përket punës. Të lindurit në ditët e para në fakt duke qenë për pjesën e parë të muajit kanë Marsin me vete, është e pamundur që të mos jetë në agjendën e tyre prioritet karriera. Shumë më mirë me çështje që i përkasin familjes që në ditët e para sepse nisi muajin me hënën përballë gaforës te Briciapi dhe me nisi me hyrje mbi Plutonin në fakt, kështu që çfarë problematike kanë pasur në lidhje me familjen të mbartura nga muaji prill, i kanë të gjitha mundësitë që deri nga data 6 ti vendosin në vit të drejtë. Pak, shumë pak kujdes në reagimet emocionale momentale. Nuk ka vend në fakt për veprime apo refleksione të pamenduara emocionalisht, sidomos në raportet e tyre personale. Vim tek Luanët, të cilët bashkëpunëtorët është tema qendrore, para dhe dyta, dyzimin ndërmjet karrierës dhe profesionit. Kanë arsye për grindje në pjesën e parë, por që zbehen shumë në fundin e 10 ditëve të parë me kalimin e Venus Merkur te binjakët, bën të mundur që kështu dhe të zhurmshëm të jenë dhe shumë fjalë të thonë dhe shumë diskutime të bëjnë. Pra, përveç fakti që do të ndihen të mençur mjaftueshëm sa për të shpalosur gjithë talentin e komunikimit të tyre, përveç faktit që do të gjejnë në çdo moment diçka për të diskutuar dhe për të thënë dhe për të krijuar dhe për të dhënë dhe ide të reja, do të duhet të ulen pak që jo çdo ide që vin prej tyre do të gjejë zbatim ose është e pranueshme nga ata që kanë përballë. Kështu që do t'u rekomandoja një pikë të mesme, jo të shkojnë drejt tek hapësira e tjetrit.
shoqërit, pra të ketë një forum, një dëshirë për të rënë në ujdim me Luanët, me ata që kanë përballë në çështje që përkasin profesionin. Gjithsesi kanë firmosje të rëndësishme dhe data 17 do të rezultojë shumë e mirë, ose me diskutime të rëndësishme, ose takime me njerëz të rëndësishëm, ose firmosje të rëndësishme. Vim tek virgjëreshat, të cilët arsye për të grindur nuk është se kanë, por arsye për të mos u ndier rahat, ndoshta gjejnë brenda vetes dhe me këtë humor dhe me këtë ndjesi është pjesa e parë e muajit, të paktën deri në datën 4. Në datën 4 me kalimin e mërkurit në shtëpitë vet, në familjet vet e binjakët, që dhe për ata është planet drejtues, do ta bëj shumë të thjeshtë edhe lekuencën e tyre, por njëkohësisht edhe gjetjen e argumentit për të justifikuar apo për të rregulluar situata të ndryshme rreth tyre. Karriera ngelet prioritet. Periudha shumë e mirë për virgjëreshën nis në datën 14, sidomos për të lindurit në ditët e para të shenjës së virgjëreshës, me kalimin e planetit të fatit tek peshqit, duket sikur i cili do qëndroj deri në fund të korrikut, mos haroj pa e thënë, dhe do kthehet përsëri tek ujorët. Me ky kalim do të bëj të mundur që për të lindurit në ditët e para do të ketë kështu propozime nga hiçi, por që vetëm hiç nuk janë, do të rezultojnë të mrekullueshme dhe shumë fitimprurse, që mund t'i rezistojnë kohës dhe mund t'i jenë shumë të thjeshta nga çfarë mendohen, sidomos mbas datës 20-23 të muajit, kur Saturni është kthyer dhe në të kundërt. Saturni në të kundërt, Plutoni në të kundërt, do të thotë minimizim aq sa mundet i vështirësive të kohës dhe të momentin gjatë gjithë muajit dhe gjatë gjithë periudhës në vazhdimsi, që do të vazhdojë pothuajse gjatë gjithë verës në fakt. Vim dhe tek peshorja, unë kam kohë për peshoren që flasë që në vjetë në fundin e muajt dhjetor, që në 17 të dhjetorit, që them do të duhet të punojnë fort për zhvillimet të tyre të karierës. E pra, ky është momenti, kjo është koha, e kanë realisht pjesën e mesit të muajt nga data 4-5 deri në datën 23 e kanë shumë të rëndësishme për ta shfrytzuar, për të mos ta lënë telefonin që të bjerë në tokë dhe të marrin çfarë telefoni u duhet apo çfarë numri u duhet nga numeratori i tyre për të bërë zhvillim, për të pasur zhvillime që duan në pjesën e karrierës drejtpërdrejt. Pra të statusit të karrierës, të zhvillimit, të emërtimit, të pozicionimit nuk lidhet kaq me lekun drejtpërdrejt, po është më në brëndësi leku. Pra është hapi parë drejtpërdrejt mësimit të asaj çfarë kanë të nevojshme, që është karriera dhe profesioni tyre. Nuk mungojnë ngjyrat në pjesën e Venusit, në fakt, për sa kohë është edema deri nga data 9 dhe është në një pjesë të rëndësishme të hartës së tyre, sepse disa mund të kenë marrë dhe vendime të rëndësishme apo mos ndoshta janë duke marrë vendime të rëndësishme, por do të dalin nga prioritetet mbas datës 9 për arsye sepse nevoja për pjesën sociale dhe diskutime në shërbim të asaj çfarë duan praktikisht do të jetë prioritet. E thënë ndryshe, po thuaj sepse po dëgjoj veten dhe më duket sikur po flas, po them gjëra të mira. Në fakt është muaj mirë. Po u shfrytzua, është më i miri për 2021-shin. Ashtu, pra okay. Po u shfrytzua siç duhet, mund të rezultojë që ajo fara që të hedhim këtë muaj të jetë më rëndësishme se ç'mund të mbjellim gjatë gjithë pjesës tjetër. Prandaj dhe është e tillë, prandaj dua të përcjell sa më shumë pozitivitet me qëllim që të rritet besimi tek vetja e çdo njeriu, aq sa mundem për të marrë iniciativë. Vim tek akrepat, të cilët përpara akrepit. Kjo që sapo the vlen për gjitha shenjat apo për të gjitha? Okay. Është për të gjitha, sepse një pjesë do ketë Merkur Venus për lëvizje të vogla apo lëvizje me njerëz që janë ambient shumë afër tyre, ndërsa toka dhe uji kanë për njerëz që janë ndoshta edhe në distancë, edhe në lëvizje të gjata, edhe për te vendit, por edhe në diskutime apo gjetje ujdish me njerëz që janë shumë sipër tyre. Pra, në varësi të shenjës, të gjithë kanë mundësinë për të hedhur farën e tyre, për të mbjell atë çfarë duan të marrë të korin në fund të 2021-shit. Kuptoj. Që është do ishte e patolerueshme që të mos shfrytëzohej prej nesh. Vim tek akrepat, të cilët me jetën personale në fakt janë marrë në pjesën e fundit të muajit, duke pasur të ndoshta edhe disa tensionime apo pak agravime, sidomos në rreth datës 22, 23, 24 të muajt, dhe kjo bën që në pjesën e parë të muajt deri nga data 6 të kenë mundësira shumë të mira për t'i rregulluar, për t'i rikuperuar apo për t'i zgjidhur. Pak shumë pak kujdes me fizikun e dyre, për çështje që i kanë të mbarto sidomos në 10 ditën e fundit të muajt, ndërsa ajo që është e thjeshtë është xhepi, është ekonomia. Ajo që nuk duhet lënë pa shfrytzuar nga data 6 deri në datën 23 të muajt është çfarë lëvizjesh duan të bëjnë me ekonominë, sepse janë të thjeshtësuara.
pra nuk u duhet që të presin në kohë dhe nuk do u respektohet ajo dëshira që duan të zgjidhin në momentin që ata e duan. Ky është muaj që çka ka të bëjë me ekonominë, duhet zgjidhur këtë muaj në kohën dhe në momentin që ata e dëshirojnë. Okay. Pak shumë pak të kontrolluar ambientet e familjes se nga dashuria e tepërt apo kur shohin që kanë pranueshmërinë maksimale, mund të sundojnë pjesën tjetër dhe kjo mund të sjellë pak prishje të rrezie me kalimin e Merkurit në të kundërt në fundin e muajit, rreth datës 30, por do të flasim në hyrje të qershorit për këtë gjë. Vim tek shigjetarët, janë protagonistët e eklipsit në datën 26, janë protagonistët sepse do kenë ballpërball Merkur Venus, gjithë që do të bëj përveç sa pjesës që e shijojnë shumë shigjetarët, një pjesë e shigjetarëve, gjysma e shigjetarëve të sporteve ekstreme, do të kenë mundësira që ta shfrytëzojnë detin, malin, tokën, si që duan ata, kështu që ka ardhur koha të gjejnë veten apo ritmin e tyre për sa i përket mënyrës se si do të ndihen në lidhje me humorin. Për sa i përket këtij Marsi në fakt për çështjet e punës së tyre, kam bindjen që në qoftë se e thashë që do ta gjeni veten shpeshherë të ndërmjetës apo në rol me zgjedhje apo jo të ndërmjetësit gjatë muajit prill, ai roli i kryer gjatë muajit prill, pra çfarë kanë mbjell gjatë prillit, do të duket sikur do të marrë formën e gatshme për të marrë prej tyre, për të korru prej tyre gjatë muajit maj. Është shumë e rëndësishme përveç e lëvizjeve argëtimit, po dhe lëvizjeve dhe kreativitetit në përgjithësi, sepse planeti fatit në familjen e 10 ose në kulmin e horoskopit të tyre, bën të mundër që ide, koka e tyre të zije nga idet, nga kreativitetit dhe optimizmi për ata që janë optimisti natyrë, sepse nga tek shigjetar ka dhe një pjesë që zakonisht kur nuk u duket sikur s'kan mundësi për zhvillim, kalojnë në pjesën pasive dhe në pjesën e pesimizmit, por shqyrë që janë shumë pak, nuk janë shumë ata. Kështu që do të duhet të lënë më njanë bilancet emocionale apo të analizuarit të kohës së djeshme dhe të merren me projektimin e të nesme, sepse do të ketë ngjyra shumë të bukura. Merkur Venus e stimulon shumë gjithashtu dhe planeti fatit e peshit. Vim tek Britjapët, të cilët me problematika dhe ngarkesa në fakt në ambientet e punës do duket sikur do dëgjohet sikur është më për janë ata që do favorizojnë më pak, por vetëm në dëgjimin tim sepse nuk gjej dot fjalën tamam. Pra në pjesën e parë Marsi ballpërball tyre dhe duke qenë që kanë të mërprtonin me vete, mund të sjellë pak tensionim apo paqartësi në ambientet e tyre profesionale, e thënë ndryshe në varësi të pozicionin që kanë në punë, do të jetë edhe shkalla e vështirësisë. Është totalisht ndryshe dhe vlerësimi dhe rezultati në fund ose turbullirat në ambientet e punës, pavarësisht se i çorientojnë në fillim duket sikur nuk do t'i prekin fare, përkundrazi mund të kenë dhe zhvillime pozitive. Planeti fatit tek peshit, nga data 14 maj deri në fund të korrikut, është favorizues shumë për të përshpejtuar faktorin e kohës. Dhe Saturni në të kundërt, janë Pluton në të kundërt, Saturni në të kundërt, planeti fatit tek peshit stimulon kohën. Pra fjalën durim, të paktën për muajin maj, s'kan për ta dëgjuar nga goja ime. Okay. Të vetëm gjë është, thjesht janë vëzhgues të mirë dhe matës të mirë të tempit në hapësirat ku do të ndodhin profesionalisht dhe të mos ndërhyjnë ku duhet, kus duhet. Okay. Vim tek ujorët, me Saturnin në të kundërt, duket sikur ritmi mund të ulet në 10 ditën e parë, por në 10 ditën e tretë, por do të duhet të shfrytëzojnë për çfarë zhvillimesh akoma për ata që nuk e kanë shfrytëzuar, sidomos ditët e para të muajit maj, duke qenë që planeti fatit po arrin në maksimumin e mundshëm të gradëve të lindurit në ditët e fundit të shenjës së ujorëve, do të duhet ta shfrytëzojnë maksimalisht për marrje përgjegjësie në punë, marrje iniciativë apo marrje idesh, zbatim idesh biznesi. Për raportet me fëmijët gjithashtu, do të duhet të zgjidhin në pjesën e parë. Mbas datës 14 bie ritmi dhe për më pasivët apo më me pak iniciativa, duket sikur do të ngeci pak koha, por është provizore në fakt, dhe stimuluar dhe nga Merkuri në të kundërt që duket sikur i risjell në vëmendje apo në shija të ngecjen e shtatorit dhe të janarit, që harxhoni shumë energji dhe gjenin prapë veten në vend numër 0, po janë shumë pak ditë. 30 maj është 2 ditë ngelen nga maji. Vim dhe tek peshit, të cilët Neptunin e kanë me vete në të drejtë, do të hyjë dhe planeti fatin datën 14, eklipsi në boshtin binjak shigjetar u shkon të mërësishme natyrën e tyre të ndryshushme, kështu që ide të t'i vënë në shërbim të gjës më të shtrenjtë të tyre ose të gjërave që duan. Vëmendja në fakt nuk është se do të shkëputet gjatë muajit ose do të kërkohet më shumë vëmendje në pjesën e familjes së tyre, por do të jenë të gatshëm dhe të aftë për të dhënë kontributin apo zgjidhjen e tyre dhe me një shije shumë të mirë dhe optimizmi. Minimalja që sjell planeti fatit tek peshit, pothuajse të gjithë, nxit çfarë kanë më pozitive peshit. Çfarë kanë më pozitive peshit? Ka humorin apo të ndëruarit apo pozitivitetin apo atë ndjesinë e ngjyrave të bukura në ëndra. Lumsi ata që kanë hapësira marketingu, shitje, tregti, lëvizje, udhtimesh apo çfarë ka të bëjë gjithmonë me pjesën të prodhuarit të lek me çfarë lidhet me lëvizjen dhe tregtin, sepse do të ketë pikën maksimale. Dhe
dhe tregtarët e gjithë Shqipërisë të fillojnë të studiojnë tregun jashtë, sepse do kenë mundësira dhe shanse shumë të mira. Faleminderit shumë që ishe. E arrita kohën. E arrita kohën. E 49, domethënë është fiks precize. Është gjithmonë kënaqësi ta nisësh, ta përfundosh ose ta nisësh muajin me ty, me energji pozitive. Faleminderit shumë. Kënaqësi byri. Do fillojmë të pushjeshim këtë muaj. Amin, se kemi shumë nevojë. Do kthehemi tek vetja dhe do mendojmë pjesën tonë, do mendojmë realisht detin, do mendojmë realisht malin, do mendojmë realisht argëtimin. Shqyr, aman. Ne ndajemi këtu të dashur miqtë mi. Do shihemi sërish ditën e hënë, orën 7 mëngjesit, apo të mëngjesit rikthehet live në ABC. Fundjava premton shumë gjëra interesante në ekranin e ABC-s. Të shtunën keni suare, një super suare me Elvana Gjatën. Pas 2 vitesh Elvana Gjata rikthehet në ekran dhe ka një super performancë. Ju rekomandoj shumë të shtunën, mos harroni në suare. Pastaj të dielën sigurisht është kosherja, ambienti, shtëpia, vendi i humorit shqiptar. Faleminderit edhe një herë ty. Faleminderit edhe juve. Shihemi të hënën. Ciao.